Për 25 vjet, Gjermania ka qenë ndarë në pjesën lindore dhe perëndimore të saj. Me 3 tetor 1990, Gjermania ribashkohet pas rënjes së murit të Berlinit. Në më pak se një vit pas rrëzimit të murit të Berlinit, Gjermania lindore dhe perëndimore ribashkohen atë që kremtohet çdo vit si Dita e Unitetit. Sot në Gjermani shënohet Dita e Unitetit. Që nga viti 1945, kur trupat sovjetike pushtuan Gjermaninë lindore, Shtetet e Bashkuara dhe forcat e tjera aleate pushtuan gjysmën perëndimore të kombit në fund të luftës së dytë botërore, e Gjermania e ndarë u shndrua në një nga simbolet më jetë gjata të luftës së ftoftë. Disa nga zhvillimet më dramatike të luftës së ftoftë ndodhën pikërisht në atë zonë. Bllokada e Berlinit në mes të qershorit të vitit 1948 dhe majit të vitit 1949, gjatë së cilës Bashkimi Sovjetik pengoi të gjithë transportin tokësor në Berlinin Perëndimor dhe ndërtimin e murit të Berlinit në vitin 1961, ishin ndoshta ngjarjet më të famshme. Me rënjen graduale të fuqisë sovjetike në fundin e viteve 80, Partia Komuniste në Gjermaninë Lindore filloi të humbiste kontrollin e saj mbi pushtetin. Dhjetra mijëra gjermano-lindor filluan të arratiseshin dhe në fund të vitit 1989 muri i Berlinit ra. Nobody could believe this was real. It was a miracle. Menjëherë pas këtij akti, nisën bisedimet midis zyrtarëve të Gjermanisë Lindore dhe Perëndimore, të cilave ju bashkuan zyrtarë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Francës dhe Bashkimit Sovjetik, ku u shqyrtuan mundësia e ribashkimit të Gjermanisë. 2 muaj pas ribashkimit u zhvilluan zgjedhjet parlamentare dhe Helmut Kohl u bë kancelari i parë i Gjermanisë së Ribashkuar. Ndonë se ky proces ndodhi më shumë se një vit përpara shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik, për shumë vëzhgues, ribashkimi i Gjermanisë shënoi efektivisht edhe fundin e luftës së ftoftë. Republika Demokratike e Gjermanisë apo Gjermania Lindore ishte një vend që ekzistonte nga viti 1949 deri më 1990, periudha kur pjesa lindore e Gjermanisë ishte pjesa e bllokut lindor gjatë luftës së ftoftë. Republika Demokratike Gjermane u shpërbë dhe u ribashkua me Gjermaninë Perëndimore me 3 tetor 1990, duke u bërë një shtet plotësisht sovran në Republikën Federale të Gjermanisë së Ribashkuar. Mbi 3 dekada pas rënjes së murit të Berlinit, Gjermania është bashkuar politikisht, por vijat ndarëse mbetën, thonë zyrtarë të shtetit për Gjermaninë Lindore. Ribashkimi ka përfunduar edhe nëse nuk është i përsosur, ka thënë Carsten Schneider, duke shtuar se ribashkimi duhet të realizohet plotësisht në mendjen e njerëzve. Pabarazit në pension kanë qenë një ankesë gjatë për shumë njerëz në ish Republikën Demokratike Gjermane, pra sa të bashkuara janë lindja dhe perëndimi në këtë rast. Schneider ka thënë se dallimet midis zonave urbane dhe rurale në të gjithë Gjermaninë ishin shpesh më të theksuara se sa dallimet midis rajoneve lindore dhe perëndimore. Megjithatë, ai ka pranuar se njerëzit në anët të kundërta gjeografike të vendit kishin perceptime të ndryshme për situatën në cilën ndodhej vendi. Një sondazh i realizuar së vonë tregon se 57% e gjermanëve mendojnë se ish lindja dhe perëndimi nuk ishin rritur së bashku. Por Schneider thotë se vetëm masat politike nuk mund ta zgjidhin gjithë pabarazinë. Kjo duhet të dalë nga vetë shoqëria, interesi për të dhe gjithashtu marrëdhëniet me njëri tjetrin, dhe mendoj se shumë gjermanë lindor shpesh ndihen paksa të mashtruar dhe trajtohen me përbuzje, e nuk ka asnjë arsye për këtë, ka thënë Schneider. Do të doja të shija më shumë shkëmbime, më shumë interes për njëri tjetrin, thot ai.